E të mirë, për vrap, shatë. Vezhë në djemë ka një cigare, që t'ashtë? Se këna me vrapu. Peqë të tek tjetët e qafa dreqit, edhe këthejem. Qire kryetor, atë ku posku Sherefeddin Gjeqovi? Shtefen Gjeqovi, lëp! Sherefeddin Gjeqovi. Kukënare. I që vizime, ke që shërë. Kërë kërë shërë? Ti e mërki, që aspe vre që ki përmi kryo. Ja ti me kryështër unë i mdojnë për shpis. Pa ti që pëtërin, si baba i Pinokjet, Gjepeta. Që shvla njërë për sa baj nuk e vrejt që ka të shka në kryo. Pa shabere një ngredor asë se kumë vrejt se, asë erë dhe përgjom shumë edhe thminja më të luë e kanë lonë në të. Po ma vladit kryo të kryo. Pa që shë edhe kërë ki të unë i në thatë që shme vrejt. Shërëf e dhe Gjeqovi. Ja, Stefan Gjeqovi gabim e ki kryo të. Pa, më të rasi bryllë të kalgjaj. Që shë ka të ndisë kja komonë? U ka të ndisë fare. Me... Besënin zëtë. Ketë ishë Jugoslavia që të karë me marë zinkë. Qëtë diko nuk kanë banka popullore e sajkoj? Popullore s'ka banka. E zëtë qëta që shka me qëkretë. Për gjenat zëtët. Në me pëmdhimet parët me investo. Ku me janisë? A këni bëna ide, bë dhja ma dhana ide, të mrekulloshme. Qka me ndërton këto, karbinare? Po me kretorë, po atin, a ka mundësi atë me ndryjnë, ama jo me ndryjë Sipri. Po me ndryjë fërt ka fshorën që më dengi është akështë. Po për zeme, po, se te veç me që atë i ki. E këshëm bo një stadion kretorë me 50.000 se dishte. E këshëm bo biljetin 5 euro, të arët logarit e 50.000 ka 5 euro. U s'kem klub. Në dhëtë me prej djemë që pa bërë dhe këtë kërëtarën e Prishtinës. Qëka dhe banaj, baj me lëna, se këna njerin tonë atë. Qëka do që ata dhe me investu? Na investujem një muj për para. Pa, ja ku më shnuk një asemblejisht. Unë që po kujtët, ja ke pa. Ata e kanë za qenin, na ja këna fut bërt për jeqëm. Që po kujtët? Qëka i të bo, bej me poshë zotë, qëka i të bo? Për kryveshin. Qysh vla me gjeshtem? Po s'po ta kimik. Sëtë jajrë paft. Kjo kënare. Kjo kretor, 33 milion i konë budget komuna. Na dhe qitash i kena hargju me të ahmenja 4.200.000. Pa. Mja pas mësy me maru një stadion qysh tash edhe majeret kurse kish posë. O, dhët me prit, zhëmer, dhët me prit njerë që ka baj Prishtina dhe nga baj Pnena. Dhët me prit njerë. A tirmi koncert e litën 5? Më zvinë atë atë në? Jo, e vinë qërë zvinë, mja vlogë mirë, valoj, vinë në bërtë kënujnë. Qësh pa thuata me pare, ka koncert atë, a? Po, me pare vinët. Qa pa thobre? Dy dhët në zjerëm e kësha shti, pëse s'janë baza vullnetarë o kulturore artistike. Besën zëtë. Qa ki bezgjime? Ka, mas me ditë. O, kështë adhëm për vullnetë mirë, kjo për më të motivu. O, vullnetë, zëme e mu i frak dhe më më pronë. Zërë, ma drejtë të vajnë e bëjtësi. O, kretor! O, kretor! Ka, kanan. Ka, ke e lërë? Që kretor, kesh në ambasot Zvicrës e i mora aplikacionit për viza. Pash kanë ki lësh, pash kanë ki që si mushti, ma belesh e jahuq, jahuq t'liut në lësh, ma belesh e dhe rastin tanë, zdi shkrim, zdi lezim qaf në merë. A nuk kri kretar, veç kretar, që ne shujnë vizën, pash kanë ki që nuk shkujnë a majrë plan, jështë i di shka putut nga pisudarit,
Aninja hez me nafta me benzin. Që i vla me nafta me benzin, që me shka jetru vla, me dur vla me të dy shtaga t'i jap një zharë. Ua, zua. Ami ti mu qëtë ti majon, janë sigur t'ati one, lesh. Ani, kryto. Ti mu bogati se ta shkina me vrapu. Kena vrap. Nga këtu, te qafa drejt që ta një këthehen prap. Po, shkon kiqës në ashtin me nga. Ma se këputë, ma kryto. Oj, lëp. A për tini që në gjitë për toke. Pa kur far aktiviteti fizik, as kur gja. Qërë kretari Komunës Prishtinës, peshk, duhet me nga qërë e s'kem, dhe veç këtër i mërjen, dhe mu mykë të pitë duhan, dhe mu mykë. Hej, ne jemë shoqinje elitare, jemi ajka Komunës, duhet me adit rëndësiz vetë vetës. E kretar, e musë mund pa taku, a më kështi me nga? Ja. Ani kretar, hajtë zinë e kështu më ke taku heq. Veç me të nalë brëllë të kalë qajën e të mjerë. Zanës dhe me tani, kime nga desat qërë shpirti. Shaj, uni maj. Me nga dhe qërë s'ki, uj kimo pa. Shkojmë tani të shpia, bëjmë një tosh. Vet... Okay. Me ba me hupë që të shpirti të nxere. Me hupë i kryto. Nga ne. Ja, leje për sëtë, s'ka vra. Qysh vla dhe në tëra, s'ka uj. Unë s'pa me këptu këtë komunë, qysh vla pa uj. Dhe të pojtë se mu konë zjarë feks. Ti e kryetar komunit i duhesh me ditën. Oj me, si një brat aty sjelësit, s'kem ka kantorin atje, do t'i quda tënd. Tani këqyri me bajmë, këtë ledëkës janë aty. Do t'me këqyri me a bajnë një zjedhje. O zëtë tharë, zëtë i mi ka bajnë qëtë partit politike tjera. Me mujt i helmaj. Fejmë bo një kryetar, një shëk jam i Prishtinës, ati që kam tha? Hmm. Se herë t'u mdelë fa rruga, t'parin, tha më vje mesajin telefon edhe më ka zëtë që më ka dojnë rruga. Ja, ja. Po. Ja, ka eqë Prishtina. Ka në eqë zënët, kërëtore. Ka në eqë. Mirë, hajtë dhe eqë, më djemë. Kër, a ke qenë eqë, ha? Po, kërëtore. Fishlej, imre, fishlej. Qysh, vlam, këmë le brelash, bre, kërëtore, në fishlej brelash. Qysh, vlam, zinë me fishlo. Mëllë e brezgjë merë fishlej se shkaj? Që zhvla temë veçri, të dit me fishlo? Ja kaka e, kërkos për që me fishlo. Pa ta shka me dali, bo gjatë marë dikush me namë shumë me fishlo. Mëllë, nga ta zajmë! Ozi me! Ai, jeta. Op. Qërë që shi një jetë zoni, a motorën e ka të zitë. A lezë e lepë, ka në karën! Që është më lakë? A është me Danjira të është të karën? Cilë është kjerë, cilë është Danjira? Kërë e lepë! Rëtë, që të për karët? A po t'vjen mare? Ha? Dar gërëtarë se mal që e akumulatori edhe meta. Qys vjen mare ty me ta ashtu kërën Daniela? Po që loj që aty e thasht, pëse ju? Po qysh nuk pat pa konsiderat burri botës? Po pëse po kesh e i lef? A dhe pëse, kërë relejës bol mirë këtarë. Vesh t'ash hajtë ja ushtrej zollin mirë bijave dhe t'pak së të arrim, pëse ju? Jo, po t'ja po të me treja kënë sabat, qka ki, a ki bëll ti? A di qka, bëll më, uff! Në besë kam për më dhami në redë, besë redë, mos? Në upë kretar, kreta. Redë, përma! Ja, nësë me më në Danielen.
Falem mirë për ma. Këtë pesarët i dha, dit, dit. Rezu, balma. Oj, oj, balma. Kaaa, e. Gane, kajta për kjarë, për 5 minuta dhe mi pak kajve në komunë. Këta me mush aplikacioni për vizë. Hatë. Ljash, meni qëta për re. Kri kryetar. Daniela, after ja. Sidorel, hajtë së shku. Hit. Hit që të përbola, ngre. Daniela, do të presim dhe sa djenë ki jam e nga marrë. Dhe dhe me vera posjat, po nuk mëjtëm me shko dhe në fund. Me duhet të gjeni rrugë, me duhet të gjeni rrugë dalje. Pa ti nuk lërgosh. Se që me gjas duhet të rria koma. Billy Eilish, qëfar këngëtare? Këkënon. Qëfar zani, qëfar ambicje. Zoqë, shumë radikale, zotë e rebaft. Do me thonë, ke fillu me ku muzikë të mirë? Pa, pa këm përgati diçka. A ban? A ban vështë pëshovën të lutëm? Jo, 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 rrugëve nuk ban. Okre. Pa ki dhe shime ndëgju? Po. E, të zëllavli, alam, hat, I forgot my bit of bun. Deck of the peaches, skin a bun. Hello, welcome home. Sit the duck. Perfect. Peme. Muzika aflet për personalitetin e njeriot. Qashtu është pasha, nana, kështu të rabant më të rendë pëshurës e valaj. Jo, jo, bre, kryetar, marrë është. O, krye këthej në departament mundit. Daniela, besë, une njerëzit i ndaj në dy loje. Në ojqër dhe në dele. Unë për vetin konsideroj vetin ojkë. Kështu, kështu ndihem. Qka të pon me mendu kështu? Pa thëm drejten, Daniela, ujku ka shumë t'i pare. Mas pare nuk tutët, nuk t'fall, kime në ndranë shpesh. Edhe ka qef mi ba kejtë senet për veti. Mendova mos po kena i përzigje ma filozofike. Ja, për momentin ja, për momentin ja. E, që smajli. Smajli a u lëve? Jo, fort kryetar, që u lëve? Mirë, falemderit, si e ti? Mirë, mirë, falemderit. Faleminderit kryetar që ne ke shtruar rrugën se deri tash në Përllosh kemi hit. Faleminderit se smal pa falënderimi i takan Zotit që neve na ka pas shërbep një shërbi jove. Faleminderit, lëm të gaja, e këzofshis. Faleminderit. Ani smal, ditën e mirë. Ditën e mirë. Shem, shem, bale mirë. Në latë që janë kanë. Për besë në dëmët natë si këmë që kamionat me shtëro. Papa 17 kilometra. Kër janë që shababe që kanë pa asfalt. Ti pari ju i kërët. Nuk kam qef e faqeret një batë naja, kam qef më kanë më desët. Pse ke vendos më bo kryetar? Pashat, nan, oj Daniela, as njëtë se ku pas. Po më lutën, lutëm qifi, ti dosh, ti dosh, ti dosh, së në gjarra jam kanë. Për besë këm pasu nëtë njerës, më në ndolja di këna asak. Po e them drejtën kryetari i kalion, më atë rakopi s'ka pas në i vlerë patriotike. Ka qenë hajdu të klasik. Edhe... Përshëndetje, kryetar. Përshëndetje me bashin. Kryetar, faleminderit që na keni ndryshu rrugën. Gëzëf, që... Më s'ke kalu t'i kamal aty, ne? Jo, jo. Se tash më s'ke kalu e jam ke ba ndryshim aty. Gëzëf, që me bashin. Faleminderit, kryetar. Tash edhe fëmija po luin para shpia. E, kja ka rëndësit veçant. Thomas Edison. A di që ka thanë? Ja, së përdesho. Qënë t'ka qëj? Kër e pyt gazetari, i thët, Daniela, thët, si e ndje ti, thët, kër ke dështuar nimi herë për ta prodhuar poqën elektrik? Edisoni mërtësi i tha, thët, unë nuk dështova nimi herë,
Po po që tim ju deshte nimi prava. Veç e s'ka kusë që tohë për 2-3 kitje. A dina me t'ja dhoni 2-3 kitje tek t'ja taj në fan. Pa s'ka kosh. I merë që m'je. Farim njerës, pa t'ja dhe që në gjithë mëne e kam ndjekë rrugën e dhejës. E alla bëllë ljopje ku, po pëse e vokretarë këndryshu. Po, ha? Hare, bëqit. Hare, t'kallof shumje. Ha, shia. Kretar, nuk do shmi leju njerës me thonë ljopë. A po thë? Nuk ka kuptim. Mire, veç pak. E bëqit, veç pak. A o leo dhe bacete? Që është je? A jemi unë e leo, papu. Aaaaaj! Shqyte! Shqyte! Kako e neon? Qa më kishë marë madhe për sot e oke? Me zgjot, ja ere baft, për duke është i rash fart. Që, opa, erkia! Hac! Kam e mytë. Nale! Kletëm, Daniela! Qile deret! Kletëm, kujdes! E që pak? Kjet! Sam. Asë që kjo së saglom. Së, qëka është ata? Certifikat e lindjes. Këtu e kja rrua? Jo marrë me nëzirë. E për qëka është? Oj qikë. Hej, mos ma boti mu i qikë, se nona e mu nuk ma bën i qikë. Fërshtem? Gojli nuk e ka ma boshti nervës a ju. Unë jëmë Shqipja, qika e kaplonit. Fërshtem? Le e rrinë Hanover. Bebe Drishi, unë fukaroja ti Drishit. Këthe nga shpejt. Nikita, asë këka e qika këtë, a? Jo, kesh, kaj, si më ka marrë vesh kur gjë. E, qka për të vyjen? Certifikat e lindjes. Ja, ty bes dja kena nase. Mes në zirën që veri që shë dhjene. Ose te truste. Ose nali që pëk qirin Google qka është edhe nashta me imet një mume. Nese, nese. E të hongshin, shta që ndrej që në të hongshin. Kni i këqyr me një mu kënej. Ku je oj ljoçk? Me mija je veç dije. Jam. Shumë shkret Kosova. Hajt mi se bëhet mi se vjen në diaspora. Tën ato pare, tën ato rruga, tën ato kushte, qohën vinë e vizitojnë Kosovën 3 muj. Katastrofë për shaka plonin, vend si me shkunaj në Meksika naj. Allah i lja është e bukër Gjermania. O, shumë. U deka i Hitlerja. Moti. Perfekt, vëlla, se shumë e zullumin e kish pas bo. Shumë, me bumja për me në Gjermanve, ta mori një noti me njëherë. A dri që ish, na t'ja hëmë t'a tina. A me një shumë. Ekse, me dhitë, Gjerman t'jenë shumë të fyrta. Me shkyt për menej, se këta kilë që aty në këtë, veç kujnë angyhen, dhejtë notës më tërë veç kënë shtehet. Shumë, oh my god, veç a vjen e herë në Gjermani, se ku me qute do vene shumë të mira, veç në herë të mojnë. Po, zëte mo, bre me mu që si se nëse jëmë shumë e ndish me mu, se veç po dritë na. Ah, këse ma stafin ma të mirë të komonës. Oj, nërë. Shpet një akullore për kretorin. Qe dhe uin për kom, me u këllë e ki. O, të lëmë besë të erë, se në stemi dhe rrimët. Oj, nërë.
pak. O, që fara që jeti? O, jetë, o, jetë. Baci kryetor. Po, bacet. Shumë, shumë, shumë për hajrë si e kishë zonë këtë qikën. Kjo, ti për femën bumbë, a ti si asi kamiongji i Bulgarisë. E vetëmi njerë që më ashtajnë komuna që ka qikë. Pa që shbe bacë, pa sa është edukative për me hangë sa kesh në ratë punës. Pa hasi njerë e më zba badana të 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 O, po Sharok, po, një me ka mush pa ka dollës, po e ka mush. Ku a qeni? Ja, o më shemë, se bi vje ka zep me dollë për te i, e bi e morë. O, Lash, hajde, hajde, Lash! Lëshi! Dhe të atë kite për Lashën i lopën! Bravo, Lash! Ama Lash? A kretar e të mush, vetë e të mush. Kliont, besa Daniela, kërkaan Lash e si dretari për taris, dy gërë maskatit një ljevë. A që sët, e ka mush aplikacionin vetë. A zonë dy besë gëmë ditë, kërë kërë që e më cullë darë. A së, jë më cullë dhe me nënshkru. A po, hajë që shpe banë në shkrimin? Shure. Lëmë, bravo lërë. Këtëton, a te marrë një akullore cërmantë? Mere, e meritën, e meritën. Në, të jëtëm, a kamë që Daniela, se tibe nuk kam pravoj për aplikacione. Mirë, jo lëmë djemë në përpuna dhëse cili se s'kena vakt është nga kësë ditore sëtë. Më falni edhe mu, që për që më poni ka, më falni. Ushe thikë? U, ka danë se s'po mujë. Ushe i bëj thikë? Po, ka dalë, mora ullë, ku lujnë me kompjutarën e me një telefon që qa i bëj. Ka dalë. Ku, ku? Ha! Qa qa i bëj nga përshë? Kolega? Ku e brud? Qështë? Brud. Brud. Pse ke zyrën të temë? Kryetar, pisa bajt që të kartë, s'po delë. S'po delë, për shka jeti këta? O, kryetar, veç... kryt. Po, një për zhjede, për shka jam të investun të? Që të jam një partizane dhe vatshme. Po, të shmoje, jo me hi këto rusha ma rusha. Mas në dëllë ma. Halime? A për me ditën e... Pse ti jenë zyrën temë? Vëllohin kërë tonë që shpër ka rritjet mire ki, shumë e përshtashme. Edhe kom instalu një loj të rej, kërëtor, peleme, shkrajta, so sa kica, so thika, so hekri gojës, ku? Po, e? Nëmëq. Ka gjëti mu, qka përnën ti në komunë, Halime? No, kërëtor, kalëzën për të kalëzaj. Që shka gjë për t'ka gjë? A është profesionale një në zyret kryetarit me lukë këtë e shtrajt? Pap gji! Po mirë dhe pap gji! Nga kryetor. Nga se përdo më t'kallëzëm t'i shka drajt. Kryetor, është një map në pap gji. Vikinde, është krejt me borë. Kryetor në qatë loj, nuk konë birë në une që më delë për pora. Une jam të pasveqën e lejtorve më të mirë në botë. Kërëtorë mu në kërëgjë nuk më duhet veç një kompjutari mirë, një porë dëgjusë edhe një karikë. As nuk do rogë, as nuk do kontrolë, as sa asë pëdu. Qatë kompjutar, qatë karikë, qatë do dëgjusë, one e knashtë një. Unë të rëkam. Me zënga, me lujtë një shpe. Pa që fa shpe, ja, kërëtorë? Pa lebra më zbajtë ore në shpe. Në shpe kam këtë këmi të bijave që aty të mësiju. Unë të shto pëdu, pëdu veç një zyre që aty me ditën e që jam veç, aty me lu. Pa sa vjetë i kibra, Halime? 32. Pa vjeti dhe efshe. Ty shre një gjallë gjithë ditë në gatë, tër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 
familie.
Jam e net këtë shtrajt. PUBG, kretor, PUBG. Një motë, besëm. Njëse, qërë, i thrili asambleistat edhe qesën votim. Sa kështën këtë kompjuter? Kretor, të logarit e kompjuteri është dikon 5.800 euro, karika bën 200 euro, edhe dëgjuset janë 300. Qërë, a karika me kështu, maljesin dëgjuset? Dhe, kështojnë. Kretor, unë kam edhe bitcoin. Qërë? Anë, po kom një, për nuk kam pas një informacion të shak. Po, në që donë, në e i bli edhe me bitcoin, nuk e kam problem. Veç unë kom thonë, po u bon një bitcoin 150.000, nuk i preko. Mirë, Arime, shnash, qërë e qesën vëtëm, dhe qesën vëtëm, ja bëm një zirja. Mëllë e gjenë, dhe valoj, kretor, a? Pa e mderit, shumë. Arim njërës. Dhe kretor, kështëll më të këshirë. Nuk i jam për t'i kash, pe t'mi i rejë. Se në zishtë të kam. A më të këshyur? Po, ndër me më këshyur, se. A dhe, mi shenjë që kom një që i kitë folë. A të prej, kom ishpa? Po, më e prej, kem shenjë, jo. Ku, kretor, po t'i kom ke i fortë, kretor. A i rëzojnë aturët? Ja, bari, kështë të përë. Ja, bari, se. Hajde, bebir. Hajde, për vishnja, hajde. Nëse ndodhë në sen, më stëja u kukonan. Unë kryin kryetorë, sa, veç gustani, veç hajde. Qa shtë? Hajde. Shko me po ide, no? Kush me ba ide? Te vetë. E vësina janë qëta? Kjene ta parë e unë delë. Aje gati. Ba. Opa, i fashë. Se si jam i ndi shkajnë pak lekshtë. Nga unë t'abri kompiterin, veç që kja për më zbatë e madhe. Unë kërëj, kërëtor. Blema kompjuterë në nësë folë. Halime? Unë kërëj. O kërëj. Sko më hangë dhe djetë zima e rëva. Ku pa këtoshën e nëmë? Shka atë vrajtje, ha? Halime pas e plosa. Hajtë bre, Halime, se me në cima dhe e shletën me pas. Aj... Halime, apë ma lirëm një zgjurën. Hajtë, hajtë që kam dhe pak punë. Hajtë, hajtë. Hati shëtë. Këtërën. Vërë, orë gjenë dohet me me organizua se mre ishtat. Êshtë një temë shumë serioze. Hajtë. Zume më sërgojtë që në vaj. Partizane e vogël, këtëm në prezentë qëfar dreke në ka sjellë partija? Kryetar sot, partija neve në ka sjellë pasull. Kemi speca nga armiku grek. Kemi salat sociale, aty kush ka dasht ka shi që ka mujt. Edhe në fund kemi pasullin direkt nga qarqet e Stalingradit. Opa, a je sigurt mësë në helmim në diqka ke i testo? Jo, kryetar, unë e kreti ku në testu, kreti jam mirë, unë jam top si mola. Dhe shose, e me të lotëm, bani një prav. Presim pak. Në e simptom? Ja, a bërë dhe nebë. Hajde i me. Presim pak. Në e me? Ja, a bërë dhe pak spes të aprovoj. Po, po të lotëm, po. Pa e mëri? Edhe pak salat për duses edhe të tofë në probaj. Pa t'i unë i nëjme i ma. S'po ti që ka metë. Shëmirë u krytë, po përse që s'ka nevoj me asima shëmë, po duke që nuk reagaj t'i shka të i mëri jo. Për shëndetja asembleista për të gjithë, kësërmi, ma të mirin kësërmë. Falim dhejt shëmë, falim dhejt zëtën për këtë drekë të begatë. Vista kërë në fjallimet anë i gjuhëmë. Urej,
të kemi shëndet edhe ne, edhe gjithë qytetarët. Hajde shqiptar krejdur të nalë, sun të kena me don klam. Hajde shqiptar krejdur të nalë, sun të kena me don klam. Brava, Shqipe. U bo pakit, kryetar. U kre, Shqipe, të lëmët. Bashë momentin e duhen, unë urejt të kemi shëndet, pra të këzëm shëndet edhe ne, edhe qytetarët e lënë mirët, kemi praspancë, që të praspancë për një dhe hezutja e në bëftë. Mështë dhe që tjetë, unë urejt që komuna jënë, tjetë një komunë e sukseshme, të hajnë ashtu shka në angërë që babalare ta, sepse së dhe të flasim për projekte shumë adhore, që do të këtë perspektivë për qytetarët e lënë mirët. Janë pa disa muaj që kemi komunën dorë edhe ka arë koha që na pra me hap kasafortën. Me hap kasafortën edhe me balin minin qendën evropiane. O s'fall bre me bukën goj, për si gjoja. Da shë është. Oj, non. Qa t'i belesh? Kryetar. Peciva më nuk vjen punë, së shku në Gjermani me vizë punës. Mirë vazhdojmë të anë për temës. Dë gjeni, ka arë kohë pa të kryojmë kushte me të mjera. Pas pari për neve, pas taj e për qytetarët e Lulmjerit. Unë sot është ditë e madhe sepse do të andajmë budgetin. Pra do të fillojmë prej detyrisë e katastrit, ku do të ketë budgetin 2.2 milion. Falë një pas ka dhujtë atë ja. Lëpë të je. Ono? Njëra të rritë dhe da. Për ka dhe dhe. Thuj ma paska unë heca. Për të shkup? 2.2 milion euro në kanta unë me hongër pasela, ja heca me njerë. Më lëpë, mësë pa lëpë. Mësë ka bë me shku me prekë e cendë. Kështë pasha shtjetin në ashtojnë unë e pa e flinë i 30 mishë se lo eshë. Zimer! Jo, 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 ma zimer! Zimer! Jo, jo, jo! Mërë merë vesh për kam se nuk u zënë asë një cedë me livrit për në shkrimin tem. Kupte, ato janë parë për projekte, janë për budget, janë për shtafë. Bosh, shpizën e qësoj meze, mësë ma prej shkretore. Bosh, kërë ki gjallë dhe dikë, mësë bëj gore. Ka, ka! 30.000 për vynë, ha, kretore? Zyben, nuk jera ato pare që mund është me shku në bank edhe mi tërhek. Jënë pare të komunës, ndryshe që arkëllohet me ta. Kështë apë të lejë kanë pare të komunës për pare të asfaltit? Pare është me sa të pare është gënë blenë kudusht, njëjtë, ngejtë. Qa të dhe të mishë për frikë të orë. Nga mu se më bëllë të jam. A është me balma. Balma! O kërri, kështë është për të avatojmë budgetin 2.2 milion për ditorin e kasriatve? Katastrit! Kusha pra, a ka këndër, miratat. Jam një mirat miren, për të kalzaj drejt. Zot, ju poft, e ju ruft, e ju njërt. Fart njërëm këni bo. Në fa një gjërë granimi, për të aktim në një hëtër një, jo? Imri, prej sët, je drejtëri arshimit. Ja, pas ke kajt në unën Harvardit, pas ka më mshirë. Për shmet, budgetin e ki 1.7 milion. I ke qatë pikë 7 e leher është 1 milion. Që është tërë para pa. Shëmë. Kazë e për të një realizatë, zëtë të kazë e së smerë rrashë. Imre. Po. Ki me financu projekte. Po. Rogat për stafin tënë. Po. Do me thonë duesh me gjithë staf. Po. Mandej fondacione për literaturë, për shkollat fillore, etjera. Bo, qëto etjera s'pe di qka është? Ta kom dërgu u dëzusin, komplet një mail e ki. E që kom i mailin? imri@komunalulmirit.rks.vizgov.com Yeah! E pasfordi që shë? Pasfordi është Banja Sjarinës 2029! All the single ladies, all the single ladies. Lësë më kallë që... A ty qysh, si do pullat kamioni që nga ty shtë kallë... A o krej, djemë, se shka të tim... A o krej, a mërë e vesh, ime ti? Po, a vesh, qëfar drejtori e që kafe ke? Drejtori i arsimit. Oj, në në vesh. A, okej, e moj men me arsimin e dhe zbaki. Shëmje, gjithë dhe qartë këtë arsimi bakis, drejtori i arsimit. A, jetë,
Lash. Po. Që me lëthin, veç që një aftyrën horizontit 13. Qëre, këtyra minatorit, që që shkru në balë, nuk i kam kushtet, s'kam pare, veç qëre. Po kushtet e liga plotor. Lësh ti e drejtër i? Po. Kësh po, ti e drejtër i I zybi po të ukët? A, të të nalë. E pjotar i së... Ja, që të të muje të përnu, që të ja. Pa, një të kryetar mirë të këka, këka të kushtë një një këto. Perfet! Nga dash më sëmë të rana, jetë të një pëtaris, pa? Edhe budgetin e ki 1.7 milion. O, zëti, të dosh bere që ato kryetar. E këzaf, shëllesh, e këzaf. Në thej, zëmer, a? Në i thej, bërsh. O, më fukara, më shpirt fukara, e vëc një, zëti, da bere qatë, nuk jam më para të të matë janë pare që di kime me në gju qatë detoni, qatë staf, qatë të projekte. A të? A për, a për, Po, po. Ti më kemi të paket, po të të ratë e dikon, qa po ke qatë? Aji, kryetar, masi, po shkje për drejtori si kur ndima. Ma dhe mundi të retori që atë më sabri, ja? Arë, për që të retori një pak, një më ma pak, se s'po me këtë vetë? Paj, që me ndash me qëpu kështu mirë, edhe kësha thonë drejtorin e hapsirës edhe kosmosit, mi gjithë pak sen të mejtë. Kosmosit. Ne, nuk kemë tjilë, pa beshe që në mundja me banë nja. Nuk kemi as një muri, as staf, as pajisja. E të lëtëm, Daniela, lëtëm. Ja, ne mund t'kjem komuna parë e Lëllëmirit në Kosovë e qita ka në departamentin e nasës, në Lëllëmirë. Dhe, nësa për kushtë është në ato teleskopat? 20.000 euro, që pa? O kry, Rexhaj është drejtër i nasës në Lëllëmirë. O kry, Rex 500.000 euro ki budget. Kryetaro, a ma dhe drejtërinë e sportet, sa rrimë shto? Ja, ba, ma, është të pra, o kry, me mësire, s'ka në baj. O kry, kushëm ka me tash tjetër. Ah, vela, ti për në fëndë. Shqipe! Shqip jam në skuftë. Krejt drejtarë, krejt zalonga, krejt gjylla. Hej, qëfar drejtora kena nënë që mëni të bardë, mësiu të gjallë, për vishë nërë të mund. Juve këtu pjë vjanë shumë i rakeqe, i rakonve për mi kusa i vjanë. Për shumë sene. Edhe mund ndodhë të vi e rami, për nuk është të thane ti mira shumë të këpoqat. Mund të mbash një distancë, për nëse që nuk pengën. Dhe gja shqipe, sa është një mi shqytarëve të të mire që është një diasporë? 45.000, 44.999 për që këmorë unë këto. Shumir, ndë gja këtë të këllë. Atër pra ti dhe të kesh gjëtërinë e diasporës. Pshur shanta! S'kan lozëm ata për neve. Hej, ata nuk dojnë as me punu me juve, as me madhë verës këtu me najt, as me bo biznis me juve, se ju jeni krejt hajduka. Hej, ju i ngusni edhe kunata të juve, njerës pa moral. Që, s'ka funi kështë një sen. Sa këllom dhe shka pas ka një ka. Ndë gjë, shqipe, e shikojmë edhe njëherë pozicionin tanë. Qëka është brekjurë, ka që kjeqe? Ku pi bjeni breju këta parfima? Hej, nuk po du unë e kur farë drejtorie diasporës o arsimtar. Unë e po du me dojnë klab, po du me qelë vodka, po du me pishqisha, po du me po dje, me dojnë mu taku, mu njoftu, me nëzun me nashgjerin e këngëtarve, me hyper mi tavullin, me kësy, mu dridh, edhe me gjojt pare muzikës, se nuk jam pletë si jo, po jam e re. Mame tjetër, o kretë lëmët. Lëmë, Shqipe, është e vërtet. Merinia tha të vetën, të lutëm, që të sao. Mirë, u kry, dhe me Shqipe me ty, u kry, Daniela. Daniela ka drejtorin pak ma specifike, pra ka urbanizmin, dhe cilës ja këm da budgetin 10 milion euro. Sa? Qiz! 50 milion euro! 50 milion euro, kësoj 2 milion euro mu! Ka rejë që në biberë që ka me kush pasullin 10 milion euro! E kolli vetën! E kolli vetën! Qëmë të lëndër! E kolli vetën për në komunës! Zhimer, o Zhimer, të flok ka dalë që ka detëri specifik! Ka specifik! O është detëri urbanizmit! E që shtoj 8 milion më... 8 milion më pak, kaso më pak më... Më pak më këtë dhonë! O ka dalë
si mërë, që aki më e bodala s'ka e pinë bëth, është dhe të ri urbanizmit, pikë kuptohë! Unë në, Daniela, t'lotëm. Vesh pak, se me drejt shumë janë 10 milion. Apelin! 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 Qërë të lotëm! Qërë të lotëm! Qërë të lotëm! Mërë të në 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 lotërat! Bëllë ma! Dhe më në qitë ma në lëpë! Bëllë! Tej për bile, për drejtorit urbanizmit mi aftojnë 600.000. Apelin! Apelin! Qopin e qopin që përjet, gjumë mu! Gjumë mu! Ka dërë zhimer që nuk muna zhimer! Bëllë ma! Okre, 600.000 dhe t'i ka drejtorit urbanizmit. Okre. Sitarella. Ordnani. Ma, mira, ka funde. Nuk t'harajën e ty. Ti dhe t'jesh në kryetare e parë, me një hamas me e. Ah, t'aj shiv, sha dyren për zgjolljen e ti e. Uj, mire! Po pëse më mako specin? Qo? Qo specin? Qo, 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 qo specin, aj, mire! Qo për më mërë specin, mire? Po qërë e kryetar më mërë specin? Po mirë, dhe që bre ko pas, ka bre spes, bre më së njef. Po pëse për më artemin? Po, nise hangë, ku që asë ashtë? Kitë so. Mirë, kemi një raspak ma specifik, është halahalime. T'lotë me ka dishka me kompjetera, me urna prezente. Po, falem derit shumë, kërëtor. Djam, punë është kështo. Jo, petini që PUBG është luja ma e mira. Pa, qështë. A dhe, për me funksionum që kjo loj, mu më vynë një kompjetari mirë. A din këto me drita që janë dollë? Pa, janë me drita dhe. Po, ata i kanë 4 dhe 5 procesora. Unë vynë edhe një karike mirë, edhe unë vynë një por dhe gjusës të rea. E kur t'i kamë në qëto, unë e dalë lojtoria ma e mirë. Ju krejtë e dini që emri që zoj Halimës qëto është në vebat më të mëdhej bëtëror. E unë e për mi kalu limitet e mija veç që ka që më vynë. Apo kuptani, jo mu do të më përkrau gojës. A pëtën që onë me funksionu edhe jo të pe investu këtë onë edhe onë e i cipër pora. Okej, okay, shëmë e thjesht me mdo këtë muë me të ndrejten dhe mani pas ka ka një mjerë. Si që da detori mjerë nga ka një mjerë, ne ja përja një budget. A, jo, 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 ja mu më të shmo. Se e vaget. Halime, okri, halime, mesajë... Se brej, brej, për më mërë specin! Ka qa kini... Ja, besi... Qa është një jetë kështu ta mërë specin ta mërë? Hjetë ku me dolë, mërë, shpe ku më më shenë, shpe ku me nejë! Lash, që brej, ku ke specin, a lash! Së po duke heqë! Ja, për me, ajë marakën e ta specin, a kënë specin për ndërhyjën. A më të se së po beti që e prej kanë specin. Që është vlasë dhe një tre vetë e fishlo? Shë mirë, atër tiri da kërë gjithërinë e diasporës, pikë. Shumë shantë. Editoria urbanizmit, e cila do t'i ketë 10 milion euro budget. Qërë? Sa? Kur, hiqë, pëse kje 10 milion e ne? One 2 milion? Jo, ma, jo, se të pojë. One piper me kush pas, unë s'ka të 10 milion. Shime! Nga pjo pëtëm kretor, e kolli vetën, e kolli vetën, e kolli vetën për komunës, e kolli vetën, e kolli vetën kretor, që të me që mu, po në me përës që me kush pasur, e që të me që me jetë të të verë. Po se që, po se me kvash. Po ka me një prishtë. Vesh pak se me drejt shumë janë 10 milion. Që dhe qika po dhe shumë janë? Që nga ka njëve, shumë. Pa kryetar me drejt e ka shumë... Mi, mi, dhe ko qika! Qëm të njotra! Aaaa, qëm të njotra! Me e bre ka dal! Vesh pa kryetar se me drejt shumë janë 10 milion. Mi, dhe ko qika! Mi, dhe ko qika! Qëm të njotra! Aaaa, të njotra! Ose me p*** njotra të njotra për nallu! Nallu për...